nga dalë të sa i që bëhet sklavi i zakonit, që përsëritën njëta gjëra çdo ditë. Që nuk rrezikon, që nuk ndryshon gjyrën e veshit, që nuk e ket atij që nuk e njeh. Dhe nga dalë të sa i që nuk përmbys tryezin, që është i pakënaqur nga puna, që nuk rrezikon sigurinë nga pasiguria për të ndjekur një ëndër, që nuk lejon vetes asnjëherë në jetë të thyej rregullat e vendosura. Dhe nga dalë të sa i që nuk kulton, që nuk lexon, që nuk dëgjon muzikë, që nuk zbulon hijeshitin vetë atij. Dhe nga dalë të sa i që shpërfit kënaqërinë e tij, që nuk e le të tjerë të ndihmojnë, që i kalon ditët duke u qarë për fatin e tij të keq, që ankohet për shiun që nuk pushon. Dhe nga dalë të sa i që i shmangit poetit para se të fillojë, që nuk pyet për gjërat që nuk di, dhe që nuk përgjigjet për gjërat që di. E shmangin vdekjen në doza të vogla, duke kujtuar gjithmonë se të jesh gjallë, kërkon një përpjekje shumë të madhe se sa thjesht fakti që marrin frymë. Vetëm durimi i paepur do të na bëjë të arrijmë ngëmturinë më të madhe. Jam vargjet në Rudës, do të sugjeroja gjithëve. Gjatë këtij viti kam sugjeruar libra sa nuk kisha sugjeruar gjithë jetës time. Shpesh jam përpjekur të bashkëpunoj me ato të cilët nuk kam pyetur për libra. Jam përpjekur të kuptoj arsyet e leximit, edhe pse e di që libri është aq kopje sa lexohet dhe se leximi është akt për hetimin dhe njohjen. Megjithatë, siç thot Kundera, i vetmi morali i romanit është njohja. Po për cilën njohje flet valla Kundera? Për njohjen ndaj tjetrit, për njohjen ndaj vetes, për njohjen e realitetit. Në fakt, është një pyetje apo janë shumë pyetje? Unë do doja që bashkë me ju të bashkëndajmë një pyetje që më duket shumë e rëndësishme. A ka mundur vallë letërsia që ta sjell para nesh atë periudhë 50 vjeçare ku mbi njeriu u ngritën shumë të pyetje mbi perceptimin për botën, për veten, për njerëzimin, për diçka tjetër. A arritëm dot ne që ta kemi atë njeriu që ai absurd, që e dehumanizon njeriu, të na vi dhe të na jetë përpara nesh, ashtu siç ndodhi vërtet në 50 vite. Më lejoni që të sjell në mendje 3 shkrimtarë që besoj se përmes romaneve të tyre kanë arritur të na i pikturojnë ose të na sjellin grafikën e atij njeriu që u dehumanizua nga ai përbindësh, ose le të themi që ai që u quajti njeriu. Ismail Kadare, Fatos Kungoli dhe Koço Kosta, përmes 3 romaneve. Jeta dhe loja e vdekjes Lul Mazrekut, Absurdi i Koço Kostës dhe Jetën e këtij shkretësh e Fatos Kungolit. Ismail Kadare e nis jetën dhe lojën e vdekjes Lul Mazrekut përmes një shkputje morale. Vjosa Morina akuzohet për një marrëdhënie jo natyrore seksuale, ndërsa Lul Mazreku e fillon me një ëndër të dështuar të aktorit. Kadare na sjell pikërisht rënien morale, si për të thënë që njeriu që kërkon te sistemi duhet humbte vlerat e tij morale, duhet rrëzohej, sepse kështu e bën, domethënë, kështu vinte. E çu pastaj? Tha me zot ulët. Sipas jush, unë me qenë se pas kam bërë atë gjë që quhet e turpshme, e panatyrshme, që nga me aft për të bërë poshtërsira. Ky është zëri i Vjosa Morinës teksa flet me rekrutusin për të bërë spionin në shtetin të shtetit. Dhe ajo bërë në presionin e asaj akuze morale që ka patur një marrëdhënie natyrore seksuale. I tillë vjen me Lul Mazrekut, me dështimin, vjen nga anonimati, vjen nga kotësia dhe është gati të bëjë gjithçka. Gjatovina. Kur Lul Mazreku më dha të kuptoj se ishte gati që për atë vajzë të jepte gjithçka, qoftë edhe nderin e tij, siç thuhej, unë ndonë se u brengosa, e kuptova. Lul Mazreku është një ato personazhe i cili vjen dhe bëhet pjesë në një kontine që denaturojë gjithçka. Kadareja ka ndërtuar 2 personazhe, Vjosa Morinën dhe Lul Mazrekun, për të na sjellë atë njeriu që kërkon në sistemi, njeriu që humb moralin. Ç'ndodh me një njeri që humb moralin? Ç'ndodh me një njeri që është denaturuar? Ç'ndodh me një njeri që ka humbur fytyrën e tij morale? Nuk përdoret për gjithçka, vetëm për vlera ajo. Dhe kjo bën të mundur që ne përmes Lul Mazrekut dhe Vjosës Morinës thjesht kuptojmë një mekanizëm se si ai sistem përdorte ato njerëz për të shkuar drejt humbjes së dignitetit. Janë 3 shkrimtarë të fakt, të cilët kanë pikturuar atë grenim që ndodh pas humbjes së dignitetit. Tek Koço Kosta
kemi bën një parru. Shkruhet, përballë dyqanave që s'kan asgjë, shkruhet një parru të mëshme. Rradha mbahet në trup. Duket sikur vërtet njeriu do ta humbë kokën. Nuk ka në kokë. Ka vetëm trup, pra llogaritet vetëm fizikisht. Po ç'ndodh me njeriu që llogaritet vetëm fizikisht? Ç'mund ndodh me njeriu që llogaritet vetëm fizikisht? Nuk ka më moral. Nuk ka asgjë për të. Është njeriu që nuk përdoret të vaj. Çdo moment vin përballë një hunere shpirtërore. Atë pas dite, operativi i sigurimit për zonën më tha: "E shek të lum." Po. Ja, te ky vend, e te këto ujra zbriste në pushime ai Gavril Besho. Uli diku dhe hidhte grepat dhe e mbante kallamin nga bishti. E vështrova drejt. "Ne kemi bërë shkollë," tha operativi i zonës. "Ne dim sa lugë e sa pirun ka çdo familje. I tillë është sigurimi ynë." "Po të besoj. Diti ç'bënte me grepat dhe me atë kallam Gavril Besho? Nuk do më dekonspirosh, a?" Unë zoja të dëgjoja të liga për Gavrilin. Operativi vazhdoi. Ai grepi ishte një lloj aparati që ja kishte sjell spionazhi. Dhe ai soj sëzi, Gavril Beshoja afronte buzët tek fundi i kallamit dhe jepte të dhëna UDB-s. Ai fliste direkt me Titon. Dhe po me atë grep, po nga i kallam, i dërgonin porosi. Mos u habit. Është të poshtë buzbati, për njeriu që partia e ka graduar në një të ditur, që ketë veshin dhe zëri i tyre, për të thënë këto që një dëgjuar. Ndërkohë, në Tefaros Kongoli, Bledi Terziu, personazhi që është në një jetë kuti shkreqesh, vjen nga kotësia. Ai nuk e kupton lirinë, dhe kështu që vjen nga mungesa e lirisë në mungesën e lumturisë. Sepse për të dhe për familjen e tij janë të tjerët që kanë vendosur. E quanin Sotir. Ky ishte një burr i shkurtër, i bëshëm, me bark të kërcyer dhe flokë të rënë. Prindrit e mi e respektonin. Punonte në komitetin e partisë së rrethit. Me këtë shpjegohet pse fjala e tij në shtëpinë tonë peshonte. Për çdo gjë do të pyetej ai. Madje disa vjet më vonë, kur Anila i vuri ndjeni prindrit se tashmë ajo e quante veten të fejuar dhe u kërkoi ta bënin fakt të kryer, këta, të paktën formalisht, kërkuan mendimin e Sotirit, të cilit u deshën vetëm pak orë për të kthyer përgjigje. Siç pritej, pozitive. Kandidati për dhëndër, Dimitër Mikeli, i përmbushte të gjitha kërkesat. Familje shëndosh në pikpamje politike, pa të burgosur, të internuar apo të arratisur në farefis. Pa ndonjë të përjashtuar nga partia. Personazhet të kadreja të Kongolit të Koçokosa nuk pyesin, kanë frikë, nuk kanë pyetje për jetën, janë thjesht në mbijetesë, kanë pyetje për heshtje. Janë pasojë e atij njeriu të ri, njeriu i ri i cili kishte vetëm rrugën drejt kiç, drejt Berlinës. Tek Ismail Kadreja, Vjosa Morino dhe Lut Mazreku shkojnë drejt Kurdisjes. Në momentin që shkojnë drejt Kurdisjes, apo shkojnë drejt kiç, edhe ato përpjekje për të mos denoncuar ose për të shpëtuar njerëz, janë thjesht një përpjekje e zbërë për të thënë që njeriu nuk di tërësisht. Por gjithsesi, koha tek ato mbetet e paardhur. Koha tek ato mbetet e pa ekzekutuar. Kështu është me Bled Terziu, të jetë kuti shkretësh. Ai nuk kupton, ai është një panajër për të cilësh i ardhur nga kotësia. Për të nuk ka asgjë, nuk ka më fut në trupin e vet. Futet tek instinkti dhe përfundon me instinkt. Nuk ka asgjë për të. Te Koçokosa është diçka më e rëndë. Atje ai nuk buron, nuk e vet njeriu për jetë vrasjen e tij. I shkon deri në fund përmes asaj që u quajtur rezervati i kohës, ku rrit vetëm njeriu i ri. Një njeri që vazhdon akoma të ndikojë në përditshmërinë tonë për shkak se ne nuk i bëm diagnozën e duhur, nuk e lexojmë si duhet. Ç'ndodh me të? Është ai njeriu që gjatë gjithë kohës tund kokën, nuk pyet për asgjë, nuk guxon të thotë gjërat, dhe e çon zërin vetë deri në murmurim, duke penguar çdo ditëshmëri. Kjo është mungesa e leximit. Pse na duhet ta lexojmë njëri ndjeshëm? Që nga George Orwell, Ayn Rand, nga Milan Kundera, Herta Müller, e vjetra shkrimtarë, janë marrë për të kuptuar që letësia nuk e ka praktisur kur njëri. E kanë dhënë njeriu dhe e kanë fituar të faktën për të ditur se nga ku nuk duhet shkojnë, dhe në rastin më të mirë se çfarë duhet bëjnë. Është shumë e rëndësishme. Ka patur nga ato të cilët e kanë pranuar. Një nga ato është Çeslav Miloš. Unë e kundërshtoj.
të drejtën e doktrinës për të përligjur krimet e kryera në emër të saj. Unë e kundërshtoj të drejtën e atij njeriu bashkëkohës për të gjykuar sipas kritereve të veta të kaluarën dhe të ardhmen, ndërsa harron se është krejt i mirë me atë çka njeriu mund të jetë. Që s'ta më dhash është një novelist të viteve 80, ka jetuar në Shqipëri Mes, ka jetuar në Poloni, ka një libër Mendja e Urburuar. Jep pikërisht atë lloj autocensure, sepse gjithë reparti i njeriu të ri, rezervati i njeriu të ri, mbështetet në një autocensure. Një lloj diktature e vogël që ne vazhdojmë ta kemi për shkak të mungesës leximit. Në Shqipëri ne kemi nevojë. Dhe kur them këto tre autorë, ka dhe shumë të tjerë, të cilët na kanë dhënë grafikun e njeriut në diktaturë. Një njeri që kemi shumë nevojë ta njohim, sepse vazhdon ende. Vetëm letërsia dhe disa zëra veçantë kanë rritur ta lexojmë dhe më sot, por është e pamjaftueshme, sepse ai njeriu vazhdon të jetë mesnesh. Nderuar miq, shpesh kur kërkojnë sugjerime për libra, mundohen të bashkëpunojnë të kuptojnë se çfarë duan të shkojnë, ku duan të shkojnë. Unë e di, leximi prapë është akt personal, por letërsia ka arritur të harruar njeriu, ka një porosi për ta ndërë njeriu në shpëtimore. Jo më kot, ne lexojmë Balzacun për qenë francez, Tolstoin për qenë rus, Philip Rothin për qenë amerikan, Thomas Mann për qenë gjerman, pa jetuar kohën e tyre, pa jetuar vendet e tyre, pa njohur gjuhën e tyre, sepse letërsia tenton njeriu, tenton të harruar njeriu, tenton në çdo kohë të harruar njeriu. Për të sin tuaj, do doja në fakt të citoja një thënie të Luis Borges. Nga gjithë instrumentet që përdor njeriu, padyshim që libri është më i mamicshëm. Instrumentet e tjera janë zgjatimi i trupit të tij. Telefoni është zgjatimi i zërit. Teleskopi dhe mikroskopi janë zgjatimi i shikimit. Kemi edhe parmendën dhe shpatën, natyrisht zgjatimi i krahut, ndërsa libri është diçka tjetër. Libri është zgjatimi i imagjinatës dhe kujtesës. Ju falenderoj.